vetëm për para pak minutave se të unim transmitimi një tjetër rast urgent, sa po u denoncua, bëhet fjalë për një 49-vjeçar të dashurmish nga Lushnja, i cili është larguar nga spitali psikiatrik i Tiranës në 26 maj, pra ditën e djeshme, quhet Aleksandër Hoxha dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur dhe ku mund të gjendet ky 49-vjeçar. Jeni duke parë pasaportën televizive, quhet Aleksandër Hoxha dashurmiq, ka pasur probleme me shëndetin e tij mendor, vendlindja Lushnje, kanë qenë familjarët të cilët e kanë dërguar në spitalin psikiatrik këtu në Tiranë. Në momentin që plotësoni dokumentat për ta shtruar 49-vjeçarin në spital, ky i fundit është larguar me vrap nga spitali, ku askush nuk ka mundur dot ta kapi dhe nuk dihet se ku mund të ketë përfunduar. Ndoshta mund të ndodhet ende në Tiranë, mund të endet rrugëve të qytetit, ndaj është e rëndësishme të na jepni informacion nëse keni parë, keni hasur këtë 49-vjeçar për ta rikthyer në shtëpi pasi ka probleme e theksoj, probleme të shëndetit mendor dhe është e rëndësishme të kthehet në shtëpi dhe të mjekohet. Ndërkohë që do të kem në një lidhje telefonike vllain Aleksandër Hoxhës, zotin Ferdinand Hoxha, dhe e përshëndes. Zoti Ferdinand, përshëndetje. Përshëndetje. Na vjen keq, ditën e djeshme keni humbur vllain, i cili është larguar nga spitali. Po, sa vati të ta shtruar atje, u iku na duart edhe s'po gjendet akoma. Me çfarë diagnoze, me çfarë ishte diagnostikuar vllai juaj? Shizofrenë, nuk ishë do të ashtronim sepse i kishë ndërprerë atë 100 mishën që metë në bashkia Lushën. Ja kishë ndërprerë në pa bukë fare. A është një person i dhunshëm, i rezikshëm për komunitetin, Aleksandri? Po, është zirë me komëshitë a 2-3 herë, ka vajtë në policia 2-3 herë, bërë që ki dhunshëm të një kote fundit. Sepse është e rëndësishme, nëse ai vërtet mund të jetë një person i dhunshëm, i rrezikshëm për njerëzit që mund të hasen në rrugë, është e rëndësishme që të gjendet sa më shpejt vendodhja e vllait tuaj për ta dërguar në spital pasi është e nevojshme mjekimi. Po, e ka ju bështrimi gati për ta shtruar ai Pashku, doktor Pashku. Edhe sa mbaruan dokumenta do futni tjetër atje dhe e çodi kundatin na ndoshë. Ai u shkuar edhe se ka vendosur. Sa dolë në ata i këshiku, se nga iku ne po kërkojnë, kemi dy dite i që asgje, policinë e lajmëruam, bëmë denoncimin. Por ende, asë një gjurëm e Aleksandër Hoxhës. Asë një gjurëm e Aleksandër Hoxhës. Por që ka ndodhë? Po. A i e pati i dëmtimin që në Greqi, Rana Palati. Në fakt, këtë do është atë bëja si pyetje, do më që ka ndodhur me vllain tuaj? Po, pra, a ishte në Greqi, punon dhe punë të zezë si që punon gjithë shqiptarët. Emigrant, po? Rana Palati, e quanë në spital, e mbatën pa ko, nuk uanë ku akuse, nuk dinin mirë gjunë, edhe erdi me hematoma këtu, u bëkeq, këtu e ngeri pa punë edhe këtu, së punon dhe dotë, e operuan të ka i spitali më latë pesës, si që edhe jetë, kirurgia. E qartë, në që së uto, këtu në Tiranë, po? Kishte hematoma në kokë. Për shkak të aksidenti që kishte bërë në Greqi? Rezultat, po. Rezultati doli mirë, undana nusja, ka lënë fëmijët andej, ka bërë divorcin. A, në momenti që ka ardhur nga Greqia dhe pse kishte probleme të shëndetit të ti, ju e keni martuar? I kur them ju e kanë fjalën për gjithë familjarët, a i është bërë dhe baba? Ka dy fëmijë të rritur e ka 13 vjetë qunë në matë. Ka dy quna. Ka dy djemë, ndërkohë që është divorcuar. Mi po, është divorcuar edhe atë ngellë në ndej, këj rrivet mua në Lushje, në një zonë atje, vede i qonë që i bukë motra që shafër, pa për kraje, vjetë i dhe një 100 mishe, edhe ja hoqën fare kote fundit, i thamë që të sot dilë në kemp, dilë në komision. E qartë, do me thënë e ka përfituar fillimisht kempi dhe më pas, jo. E fitoj atë në bashkia, se kemi donde vite punë e s'kish dokumenta. Ndërko, pas divorcit, vla jua jeton dhe i vetëm? I vetëm fare, mbyllë dhe dyre dritare dhe me zi pranon dhe e motën që i qënë dhe bukë. As kush në kujdesej? Pas një lek, kisë shtetje dinde dhe asë mori masa fare. Ne bëjemi lakë, unë jam Tiranë, banojnë Tiranë, në punë jam. Ne e kemi ndihmuar të shumë dhe dërasëve, i japim në këzët binarë, një si gjuna për qasë, aman. Në fakt, më vjen keqë,
Por historinë e vllajit tuaj, ndoshta edhe institucionet duhet të reagojnë, ai duhet të trajtohej me kemp, ai kishte nevojë për kujdestar, besoj. Nuk është në gjendje vllai juaj të menaxhoj paratë që mund të kuptojnë nga kempi për të siguruar ushimin. Ai do edhe shërbisat i shërbej, se motra është gjatë... Një kujdestar, e qartë, që fare mirë mund të vënd të motra juaj, e cila jeton shumë afër me vllajin e saj. Ore, aqë se nuk do fare ajo, vetëm qati besë e ka vla. Po, mi po ajo e detyrimi për ditësim, ajo do tre herë të hajë. Unë e kuptoj, po ndoshta ju si vlezër dhe motra do të bëni të pamundrën. E rëndësishme në këto momente është të gjendet. I dërgojmë aqë e kemi rogën e 300.000, i dërgojmë e... E kuptoj, qartë edhe situatën në familjen tuaj, apo edhe të motrës që nuk keni mundësi për të ndimuar. Ndoshta... Por pse e sollët pikërisht në spital? Çfarë kishte ndodhur përpara datës 26 maj? Pra, para datës bëri një sherr me komshit, bëri një sherr atje pastronte, doli aty jashtë të pastronte, ishte ujë, ata kishin frikë komshit, lajmëruan policinë, e mori policia e mbati aty orë, kur i pan dokumente që ishte skizofren, ta seni që e bëndë, thamë policia. E qartë, dhe u detyruat si familjar të amernit, më sakt, ju vllajin të asilën në Tiranë. I thashtë ati kunatit cile këtu, ta nëzirim komision prati, thashtë ta shikojmë se aji i kunat trut fare. E qartë, rëndësishmë është dhe kempi, unë e kuptoj shumë mirë, që ta nëzirim komision të përfitoj një kemp, të ketë një sasi parasht, pak të në mujore, për të ushqyer, për të siguruar bukën vla juaj, por e rëndësishmë është të marri medikamentet, së kurohet, ajo është gjëja kryesore. Pa ndaj e solëm në kërësore atje, se edhe mundësi duke kemi, po pa ndaj thamë të ashtrojmë sa dhita atje, i bëni mjekur, a i mjeku si kur deklaroj që mund të shërojt, më tha, e ne u knaqëm, kura i u iku në duat atje, unë isha në punë, sa vajta unë atje, që sigur, a i kërkot të rbitën dje, sot. Atere, vlaj ka iku në prezencën tuaj, apo ka dal nga spitali? Sepse, në spitalin psikiatrik, të dera kërësore ka roja. Dhe nuk lijet asë i pacient të dali. Jo, nuk ishte ishtruar. A, nuk ishte ishtruar. Sa ju hap kartela? E qartë, ishin në procedura. Duke bërë procedurat... Ju fut një tjetër ati doktorit, unë sisha dhe për ishkunat, ishin që soli në Lusha, edhe a i frup një të dali, i ku si dëgjoj për shtrim, se nuk e ka qërë spitalin. E kuptoj, është friksuar, është trëmbur, ndoshta dhe është larguar... me vrapë nga spitali. Por si ka, ju se pas keni takuar vlajnë, dhe normalisht nuk e dini se si ka qënë gjëndja e ti ditën e djeshme, por besoj keni folur me kunatin, me motrën tuaj në Lushnje, ka qënë shumë i rënduar? Me kunatin folën, motrën e së muru ka dhe dite, unë me tesion jam tani të shtëpia, isha në punë u ktheva, tani kam dërguar gosë, nuse, në besat, po e kërkohën e ndej, prapë. Vajtë bëjden atë sim se djebën të kajon 127-a, një qartë. E policia, edhi policia, mori të dhenat, edhe ka... Keni bërë denoncimin, e qartë, e kuptoj, keni bërë denoncimin për humbjen e vllajt. Vajti gota, tani bëri denoncimin dhe rajoni 4. E qartë, ndërko, si ka qenë gjëndja e ti? Ku e di me tani, gjëndja ti... Motra ka pasur kontakte, ka qenë shumë i rënduar... Po i rënduar, e kësuar shante njëzit, tani kote fundit, di shante njëzit. Dhe ka që një dhunë shumë. Ndërkohë, vla juaj, nga momenti që erdi nga Greqia, nuk u mjeku asë njëherë? Asë njëherë, vetëm që u operua këtu, a i tha, ka nevojë për kokën, tha, kjo pashku, a i nuk do në dërbindës, se mba një mdojë, ma e është një dhunë shumë. E qartë, për gjithës si ka format të tjera, se si munden familjarët i japin medikamentin, i lachin për ta marë që është aqë i domëzdoshëm, ka që shumë i domëzdoshëm për vlajnë tuaj. Po, normal, se i bje vitet e tëra nuk është mjekuar, nuk ka marë medikamente, dhe normalisht që situata është rënduar. Në shëndetin e ti. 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 Ndërkohë që regjia, vazhdimisht i jep fotot e vllajit tuaj, një foto na keni vënë dispozicion, jeni duke e parë të dashurmish, quhet Aleksandër Hoxha, është larguar ditën e djeshme nga spitali psikiatrik i Tiranës, është 49 vjeç, ka probleme të shëndetit mendor, jam në lidhje telefonike me vllajin Aleksandrit, është Fredinandi i cili po tregon dhe momentin se si ishte larguar nga spitali, ndërkohë 49 vjeçari kishte pësuar një aksident në Greqi dhe nga i moment kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor, nuk është mjekuar asnjëherë, kohë
fundit, gjendja e tij ishte rënduar, është i dhunshëm, është i rrezikshëm, nëse dikush e has në rrugë, ndaj është e rëndësishme që këtë 49 vjeçar duhet ta gjejmë, kam nevojë për ndihmën tuaj, dashur miq, kush e ka parë Aleksandër Hoxhën, i cili është larguar e theksoi ditën e djeshme nga spitali psikiatrik këtu në Tiranë. Ndoshta mund të ndodhet ende në kryeqytet, nëse e shikoni e hasni në porrug lagje të ndryshme të Tiranës, jeni të lutur të lidheni menjëherë me emisionin Pa Gjurmë por të njoftoni edhe policin, pasi tashmë është bërë denoncimi edhe nga ana e familjarëve. I përsëris dhe njëherë të dhënat e tij, Aleksandër Hoxha, 49 vjeç, vendlindja Lushnjë, është larguar ditën e djeshme nga spitali psikiatrik, pra spitali numër 5 këtu në Tiranë, ka probleme të shëndetit mendor. Ferdinand, unë uroj që të kemi informacione, dikush të na telefonoj, të na japi një informacione, do mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit, patjetër, faleminderit shumë.